Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahun e falenderojmë dhe dërgojmë selavatet tona Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Takojmë përsëri me vëllezër në këtë ditë të përjavshme, në këtë orar të zakonshëm të takimeve tona, duke lutë Allahun Gjelle Shanehu me lutjen e zakonshme, po e cila duhet jetë lutje e sinqert, o Zoti jon, mëson atë e cila është e dobishme dhe na mundësa të kemi dobi nga ajo të cilën e mësojmë, na shto diturin, sinqeritetin dhe veprat e mira. Kështu të më vëllezër, ditë pas ditëve, javë pas jave, muaj pas muaj, shkojmë të marrë diçka nga gjërat e dobishme, nga mësimet e fesë. Shkojmë të zbukuru veten tonë, imanin dhe besimin tonë, dhe njëkohësisht shkojmë duke i menjanu, ose duke i largu defektet, tmetat apo pengesat të cilat na pengojnë drejt ngritjeve tona shpirtërore të Allahu subhanahu wa taala. Allahu Gjelle Shanu thotë në Kur'an, inna sa'yakum lashatta, do të përpjekjet e juve, angazhimet e juve janë të lloj-llojshme, janë të ndryshme. Andaj çdo kohë që kalon, dikush përpjeket për diçka, dikush mundohet për diçka dhe synon të arrijë diçka. Mirë po, i lumtur dhe i begatum është ai i cili ose të cilit Allahu subhanahu wa ta'ala me rahmetin edhe mëshirën e tij ja ka mundsuar që çdo ditë të përmirësoj në veten e tij, çdo ditë të shtoj nga punët e mira dhe të largoj nga punët e këqija. Kemi përfunduar në vëllezër në takimin e fundit në ciklin e disa prej ligjëratave të cilat kanë të bëjnë me atë serinë e madhe të ligjëratave morali, bazë e fuqishme e besimit, e si nën temë e saj ka qenë morali i gjuhëve tona ose i të folurit ton, të cilën e kemi folë disa ligjërata. Dhe këto të më vëllezër duhet t'ja rikujtojmë vetës edhe juve, se ajo cila ka përfundu prej derseve, ligjëratave, takimeve, përkujtimeve tona, ajo do të mbetet veç një kujtim i bukur, nëse na mbetet kujtim i bukur, në qoftë se nuk përpjekum që të shndrojmë ato në vepra dhe në punë tona. Andaj, shembull, me bëva kja me bëni test, sinqert, me veten tonë. E më thonë, hajde, qka kem 3 ose 4 ose sa ligjërata në kanë, 5 ligjërata nëse s'ka bëjmë, rreth hymjes edhe rreth edukatës ose moralit të gjuhës, dhe pyesim veten tonë, qka kem ba, qka kem përmisu, qka kem shtu nga shprehjet e mira dhe qka kem largu nga shprehjet e këqija. A mujna me numru për shembull 1, 2, 3, 4, 5. S'po shkoj më poshtë, apo se besoj që do të na mjaftonte nëse arrim deri te numri 5 i dy anshëm. Numri 5 i largimit të shprehjeve ose të fjalëve të cilat nuk na takojnë dhe nuk janë pjesë e moralit ton, dhe shtimi i 5 shprehjeve të cilat janë pjesë ose duhet të jenë pjesë e moralit tonë.
Dhe në qoftë se ju, e që unë kam frika, po pëtën se në qoftë se bëjmë këtë test, se di sa e kalujmë, po në qoftë se nuk kem arrit, ose të pakten halan plan se kemi bën këtë varpune. Halan se kemi marrë në lapsa dhe në letra të të shpia dhe me i shkru në fund ditës, me da pak kohë dhe me lanë anash pak, dhe më thonë, marrjen e kohës të pavleshme që na e marrën edhe na vjedhin shpesh herë gjërat e kota të panevojshme, në qoftë se nuk e kemi kthy në aspektin praktik. Mendoj se shpërblimet e sevapet e mejlisit i marrëm nuk ka dyshim, po kam frikë se nuk arrihet aty ku synojmë edhe dëshirojmë arrit. Edhe kjo është për këtë punë, edhe për këtë vepra të cilat derset ose mësimet të cilat i kemi marrë dhe i marrim në vazhdimsi. Sido që të jetë Allahumma hel ballag, Allahumma fashhad, o Zot, a e kem kryna, a e kem plotsu atë pjesën tonë, o Zot dëshmo, kjo na mbetet pastaj në përgjegjësinë tonë. Jo diçka më shumë përveç se belag, përveç se përcjelljes së asaj të cilën Allahu subhanahu wa taala na ka lehtësuar dhe na ka mësuar ta përcjellim. Vëllezër nderuam, do të kalojmë tash në një pjesë tjetër të rëndësishme të moralit ton, e që janë gjëra praktike, ashtu që ka qenë pjesa e parë. Po para se të fillojmë do të bëjmë një hyrje. Në vëllezër, Islami, feja islame, është fe praktike, nuk është fe imagjinare, edhe nuk është fe e mbyllur atje të disa murxhi ose hoxhallar që rrinë mrena atje me domthonë të disa faltore që rrinë që të mrena të kajt edhe të më zguzu kërkush me hinta as me i vetë që ka jeni të ban. Se kësi ka. Feja islame nuk është as fe që dikush duhet më vesh trash edhe vrasht edhe gjan edhe mu duk i të mërshëm para njerëzve. Të menu se kështu arrihet devotshmëria. Ja. Feja islame është fe praktike, fe e bukur, fe e mirë, fe e cila ka ardhë, jo me mbyll, edhe jo me tërhek, edhe jo pjesëtart e fesë islame me kanë të marginalizum edhe të msheft atje mrena, të muzguzu me fol, as të muzguzu me praktiku, kur gjësh ka dojnë me praktiku, për kundra zë feja islame ka ardhë që të jetë model i jetës e njerëzve. Për të ashtu vëllezër num e keni një shpesh herë, dhe këto jo rastisht e thojnë, qoftë në për paraqitje të ndryshme, para medjave, qoftë në shkrimet të ndryshme që i bojnë, ku thonë feja është diçka shpirtërore, jotja që ti mran apo thonë që smut kërkosh që të bën vetëm te i kido mendime caktume, edhe kaq, mos e qet magat. Për çështu vllazni, kush kujna feja rrugën se kish nxon. Sa nxon kërkuj vllapën. Menaj ti që ti mran dikon i mshelt, i bllokum, ja. Po përderisa feja ka ardhur me i përmisu gabimet, lëshimet, tmetat të cilat njerëzit kanë, dhe ka ardhur me përhap në mesin e njerëzve moral, ka ardhur me përhap në mesin e njerëzve vlera, ka ardhur me përhap në mesin e njerëzve ambicjet nalt për arritje të caktume, e atëherë një pjesë të njerëzimit në histori atje, prej njerëzve të parë, e deri sot atyre të cilët nuk janë ose nuk ju paraprin këtyne proceset të ngritjes së vlerave të mirëfillta, edhe koncepteve të mirëfillta të ngritjes, atyre kam ju pengu edhe kam ju nxjerr të lash. Për të arsye, shiqeni vëllezër ndum, Islami është fe shoqërore. Përveç se është fe individuale, ku secili ka raporte ekskluzive veç mes tij dhe Zotit të tij, Islami në pjesën tjetër dërmuese të mësimeve ka ardhur me i rregullu shoqërinë e njerëzve. Ka ardhur me na rregullu neve, mas pari me rregullu familjen, pastaj me rregullu lagjen, shoqërinë, grupin e caktuar, njerëzit e kështu me radhë. Për atë arsye merrni të vëllezër krejt ibadetet. Merrni ibadetet.
Namazi, cili është namazi më i mirë që falet? Është namazi në xhami. Pse? Për shkak se është në grup. Haxhja kryet vet, s'kryet vet. Ka shumë kallabllak edhe shumë njerëz. Agjerimi, pejgamberi ka thonë الصوم عندما يصوم الناس او كما قال صلى الله عليه وسلم ka thonë agjerimi është kur të fillojnë krejt me agjeru edhe prish agjerimit është kur të fillojnë krejt me e prish. Do të më bëk paralele, do të më bëk komplet për e herë. Zekati është ibadet i cili i merret dikuj edhe i jepet dikuj tjetër. Që veç në shtyllat e islamit e sheh njëri se krejt shtyllat e islamit kanë ardhur edhe krymi atyne ose veprimi tyne është ka ndikim shoqëror, edhe ka ndikim të përgjithshëm. Për atë arsye, pejgamberi alayhis salatu wasallam e ka ngrit asnal të vllazni, kupton? E ka ngrit asnal punën e sevapë ose shpërblimeve, saqë ka thënë pejgamberi sa mlien amshi ma akhi fi hajati ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjid hadha shahr. Ka thonë me ec me vllaun tam, me shku me vllaun tam, me ja kryni punë, me inimu me kryni punë, është më e dashur për mua ka thënë pejgamberi alayhis salatu se sa me najt vetën në itikaf një muaj ditë në xhamin e pejgamberit alayhis salam. Për shkak se atje është ndikimi edhe dobia është individuale, ndërsa në tjetrën ndikimi dhe qëllimi është grupor ose është shoqëror. Për të arsye Islami ka ardhur me na rregullu si shoqëni. Mirë, nëse ka ardhur Islami me na rregullu si shoqëni, kush janë bardhësit e qiti Islami mrena shoqënisë? Edhe hajde kthehëm rrafshin tonë. Në mesin e këtë njerëzve, kush është bardhës i fesët? Kretë në për lagjet edhe për familjet e juve, shumicës për juve ju thënë hoxhallar. Ai hoxha. Që ku të ngrit? Apo? Për shkak se në momentin që ti e praktikon fen, në momentin që ti je musliman, në momentin që ti falesh, ti tash i dasht e pa dasht. Ti mundesh mos me pranu, mundesh me refuzu. Ama të kanë nxjerr para aktit të krym, ti je feja. Para më dëshfar përgjësia është. Ti Islami. E tash se cili për neve është Islam që aty ko është. E tash është një pyetje shumë e sinqertë më vëllezër, që se cili për neve duhet me ja parashtru vetës tina. Qysh e paraqesim na Islamin të këtë tjertë? Qysh dukum na të tjertë? Qysh dukum? Qysh na shohin ata neve? Po, pas vaktet po. Ajo është mesteja dhe Zotit. Kur ti falë në shtëpi apo, kur ti falë në xhami ka qëllimet e tjera. Ama mbetet e jotja. Edhe kur lexosh Kur'an mbetet, si ibadet mbetet yti, nga se te po mendoj te kur flasim shumica për neve as nuk dim as me lexu. Që ato shkruajnë ato i lidh, s'po flasim për kuptimin e aty në shprehjeve, e s'po flasim për jetësimin e tyne. Andaj shumë e rëndësishme duhet vëllezër me pa, kupton, cila është çasti jonë me shoqënisë. Qysh na sheh shoqënia neve? Qysh duhet na me kon shoqëni? Edhe a jena na çashtu qysh duhet? A jena na çashtu qysh duhet, apo thënë. Andaj do të filloj me një pjesë të rëndësishme të ligjëratave. Normalisht mrena moralit mirë, po që kanë të bëjnë me aspektet shoqërore. Dhe çështja e parë, vëllezër, me cilën do të fillojmë me e pajis vetën tonë, kur dojna me dalë në shoqëni, është a jemi pajis sa duhet me butësi. A jemi të butë sa duhet. Ose cila është që shdo këtë një musliman i butë. A dhe të shohëm, morali islam, si bazë e besimit, butësia si pjesë tepër e rëndësishme e paraqitjes tonë mrana shoqënisë. Shumë interesant një ndërlidhje më vëllezër mes asaj që neve menja nuk na shkon. Me nis me fol për shembull sa është për butësinë ose për shembull me na von çash një laps dikush.
Më na thonë, hajde ti që sa falësh, më di sa. Kemni, mund me thonë ata, kemni se Islami është i butë, apo? Hajde shkruna çka thot Islami ose çysh e parashë Islami butësinë. Shkruajnë 3-4 rreshta çka din ti për Islamin edhe butësinë, lidhshmërinë e Islamit edhe të butësisë. Hajde mëno pak çka të kish kumendja. Sa jetë të kujtohen, sa hadithe të kujtohen, sa momente të kujtohen nga jeta e pejgamberit alayhis salam, sa këshilla të kujtohen për këtë punë, çysh e shetin një musliman të butë. Lejen është butësi, është edhe rrefk butësi, po njëna është ndjeshmëri butësi, në arabisht kanë një dallim, na për mos me kompliku do ta përdojmë shprehjen butësi, kështu në mënyrë të përgjithshme atë. Dhe zë ndrum, para se me fillu të butësia, do të me ditë një gjë, se burimi i veprimeve tona, burimi i fjalëve tona është zemra. Apo, e zemra do të përcjell ato cila është e mbusht me ta. Në qoftë se zemra ka iman, ajo ka me konë e mbusht, e pastaj në bazë të këtij imani ka me përcjell fjalët. Unë isha para bak dite me një farë mezhlisi, me një farë naje, edhe erë dikush edhe foli shumë pa lidhje. E fjallë të foli shumë të mira, se nuk ish njeri që s'din. Po shprehjet e cilat i tha, mendimet e cilat i tha shumë pa lidhje. Se ato që u dufke me thona, i s'muj ke me thonë, se nuk e ka mrena. E tani, ato që e ka mrena, me ba me e thonë, ambienti nuk ish i tillë. Edhe u mënu tash mu gjinë atë citate dhe dul shumë qesharak. Masë shkoj po diskutoj me dikan, thash, s'di ti me folë, thash, jo, vallahi, e di me folë mirë, balë. A e di me folë shumë mirë. Po njëri flet ato që e ka mbrëndësi. Andaj, kur mrana nuk e ka mirë, kur mrana s'është mirë, a s'munët me nxjerr mirë pas ta jashtë. Për ata vëllezër dhe drum, burimi i veprimeve tona është zemra. Zemra është apo ta. E zemrën me çka e nënshtron njëri, zemrën me çka e orienton është me iman, ndryshe nuk orientohet se dim ka mon ajo, e dim ka hec ajo. Për atë arsye shumica e veprimeve tona vëllezër ndrum shpesh herë vijnë për shkak të ngurtësisë së zemrave tona. E kur është zemra ngurt, edhe kur është zemra e vrasht, kur është zemra jo paqësore, kur është zemra e ngrime dhe ftoft, nuk mujnë me dalë veprimet e mira. Ndëgjën e këta jetë me vëllezër për mu bind. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. As ka ardhur koha që zemrat atyre të cilët kanë besu me ju nënshtru ose me ju friksu Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdon, wa ma nazala min al-haq, dhe ndaj asaj që ka zbrit ndaj të vërtetës se Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbrit. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl. E të mos bëhen këto zemra sikuna zemra të atyre të cilët i janë dhënë libri përpara, do të thonë popujve para Kur'anit. Thot fatala alehimul amad, dhe ju ka dok larg ose ju ka bë largësi, kanë bë distancë mes tyne edhe zbritjes së librave, këshillave edhe porosive. Dhe kjo të më vëllezër, shalut me ndëgju me vëmendje. Fatala alehimul amad, i është bë largësi, distancë mes zbritjes së librave edhe atyne, kanë bë distancë. Se rezultat i distancës së tyre me mësimet, i janë ngurcu zemrat. A e kuptum? Pra ta tash që ditet njëra, po që ka nevoj për me shku të zëja në derë, si mësa, një herë dhe kryma bejtë, apo? E pastaj bëhet distancë mes neve dhe mësimeve, mes neve dhe leximit, mes neve dhe përkujtimit. Edhe kur të sheh veten apëtën zemrën e ngurtësuar, as ndodh kështu, provoje, ose ata të cilët e kanë provu, mund me e vërtetu. Një kohë caktuar mos nga ders, mos nga përkujtim, kjo provë rrezik, po për ata të cilët e kanë kalu veten në për kësi kanalesh apëtën. E shë se nuk ka mundësi o vëllezër ndrum,
Po veç njeri cili nuk është normal, se nuk ka mundësi me thonë, apo kupton, njeri është i njëjtë sikur namaz dersit, sikur namaz mas një filmi. A ka mundësi me konë njëjtë? S'ka mundësi, Allah. Nuk ka mundësi me konë sikur namaz një punë të mirë që e ka bo, sikur namaz një punë të keqe që e ka bo. S'ka mundësi, merë nga Kurania gjysore dhe merë nga muzikë gjysore. A ka mundësi me konë njëjtë njeri mas së cilës prej tyne? Po nuk ka mundësi me konë njëjtë, kur? Veprimet cilat ka mi bo pas tyne, nuk kanë mundësi me konë njëjta. Për ata Allah subhanahu wa ta'ala po e tërheqë vrejtë në vllazërum. Thotë ruhuni dhe kujdesni mos bani distancë mes juve dhe mësimeve, mes juve dhe Kuranit, mes juve dhe këshilla, mes juve dhe porosive, mos bani distancë, sepse kjo ju shkakton qaswatul qalb, ju shkakton forcim të zemrës. E tash dikush më thotë, po ja be ka jetë për neve sapën. Adhe na jem për këse, na jem në shkallë pak ma mirë hoxha, mos na qetë që ka poshtë. Apo? E nga një shka thot Ibn Abasi, Ibn Mesudi. Haddeth Ibn Mesud fe qal. Ibn Mesudi lidhe me këtë ajet koranor ka thonë kështu. Ka thonë, ma kane bejne islamina wa bejne an atabana Allahu bi hadhin aje. Thot, mes islamit ton, ka thonë Ibn Mesudi, edhe zbritës e këti ajeti, cilin Allahu na ka qërtu shumë, qërtim, thot Ibn Mesudi nuk ka pas ma shumë se 4 vjetë. Mas 4 vjetë që na ka ardhë Kur'ani, të mënë e kemi pranu islamin, Allahu subhanahu wa ta'ala na ka thonë, sahabëve, ka thonë rruja, po pëtën se, për bëtë distancë mes juve dhe, edhe zbritje se mësime të Allahu subhanahu wa ta'ala, e kjo pas të shkakton ngurtësim të zemrës. Thot Ibn Mesudi, فجعل ينظر بعضنا إلى بعض, thot edhe jemi këshyr njëni me tjetrin, e kemi pa njëni tjetrin sy me habit madhe të e vetë vetën tonë çka ka ndodhur me neve. Për shkak se distanca mes neve edhe mësimeve të Zotit nuk ban me ekzistu në asnjë mënyrë. E gjithashtu të vëllezër, gjunahet janë ato të cilat ndikojnë jashtëzakonisht shumë në ngurtësimin e zemrës. Po halosemi dalë të butësia, po flasëm për disa sebepe të rëndësishme, me njanimit cila është domosdoshëm për me ardhur deri te ajo që po dojmë ardhur. Andaj gjunahet janë rreziku i madh i ngurtësimit të zemrës. E pastaj si rezultat i gjunahave, shqeni lëshmërinë, vëllazni, pa atë arsye vëllazni nderuam, ai i cili mendon, edhe ai i cili e ka kuptuar fen të shkputun, njënën pjesë prej pjesës tjetër, ai e ka keshkuptuar dhe nuk e ka kuptuar ç'është duhet. Pa atë arsye Islami ka mundësi me funksionu dhe me dhënë efektet e veta kur funksionon si tansi. Si të shkputsh një pjesë dhe të ndajsh, ke shkput lidhje, e pastaj ajo shkputje e lidhjes e ban të pa funksionueshëm sistemin tansinë e sistemit islamit. Andaj gjunahet janë sebeb i madh i ngurtësimit të zemrës, e cilët sahabët e kanë lidhur domethënë edhe me ajetin kuranor. Ndërsa Malik ibn Dinar thotë ma duriba abdun bi uqubatin a'zamu min qaswatil qalb. Thotë njeri nuk është dënuar me diçka më të rëndë edhe dënim më të madh sesa me ngurtësimin e zemrës. Ngurtësimi i zemrës, ka thënë Malik ibn Dinari, është dënimi më i madh që dikush e merr. A shohëm të tillë në ngurtësimin e zemrave. Do thotë, a na ban përshtypje neve ngurtësimi i zemrave deri në këtë mos. Ka thënë wama ghadaba Allah ala qaumin illa naza'a ar-rahma min qulubihim. Thot etash, që lidhjen, thot Malik ibn Dinar, nuk e ka dënuar Allahu subhanahu wa taala dikan me këtë dënim, jo me qaswatul qalb, me ngurtësimin e zemrës, përveç se ka m'ja nxjerr nga zemrat e ty në rahmetin, e që është burim i butësisë. Do të hiq rahmetin e mëshirën pe zemrës, e pastaj pe ka me buru butësia të njëri. Ku nuk ka rahmet edhe nuk ka mëshirë.
Gjithashtu prej sebepeve të mëdhaja të ngurtësimit të zemrës është ajo që e kem përmend në takimet e kalume. Mos kujdesin shprehje, ku njeri flet ato e cila nuk i takon, edhe merret me teprimin e të folurit e tij, padyshim se dhe kjo ndikon shumë. Thotë Imam Maliku, thotë më është transmetu, ose më ka ardhur, ose kam lexuar, thotë kam dini transmetim nga Isa alayhis salam, prej Isës alayhis salam, i cili ka thonë la takthurul kalam bighayri dhikrillah. Ka thonë Isa, mos i shtoni të folurit shumë, mos falni shumë. Ka thonë Isa alayhis salam, përveç dhikrit Allahut azza wa jall, përveç përmendjes së Allahut subhanahu wa taala. Thot nga se të folurit e shumt pa e përmend Allahun subhanahu wa taala, thot taqsu qulubakum, i forcon edhe i ngurtson zemrat e juve. Kjo është këshilla e Isës alayhis salam. Pastaj ka thonë fa innal qalb al qasi ba'idun min Allah. E zemra e ngurtësuar është larg Allahut. Kur njerit i ngurtësohet zemra, ajo është larg Allahut subhanahu wa taala. Thot po ju nuk e kuptoni. Pastaj thot wala tanduru fi dhunubin nas ka'annakum arbab. Mos e kishoni gjunohat e njerëzve prej pozitave të larta. Kjo është mësim i madh. Ka thonë po kishoni gjunohat e tyne prej pozitës së robëve, prej pozitës së gjunaqarëve, prej pozitave të njëjta. Fa inna an-nas rajulan, njerëzit janë dy lloje. Ka thonë ose janë njerëzit muafa wa mubtala, ose janë njerëz se Allahu i ka amnestu edhe i ka ru, ose janë njerëz të cilët Allahu i ka sprovu. Ka thonë për të partë, thëni Allahut elhamdulillah nëse s'u ka sprovu, edhe për të dytë, domthon irhamu ata të cilët Allahu subhanahu wa taala i ka sprovu, bani rahmet edhe bani mëshirë ndaj tyne. Pa të arsye vëllezër, butësia është e domosdoshme. Edhe ndaj atyne të cilët nuk në momente të caktuara nuk e meritojnë. Edhe ndaj atyne të cilët nuk e meritojnë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme e kuptu. Njerëz mund me kanë të këqij. Njerëz mund me pas veprime të caktuara, punë të caktuara. Mirë po, në prezantimin tan para tyne dhe në prezantimin e Islamit ton para tyne na duhet me këtë butë. Në shprehjet tona, në veprimet tona, në sjelljet tona, në moralin ton ndaj tyne. E mendoj se kulmi për këtë është një hadith interesant ku një njeri ka ardhur te pejgamberi alayhis salatu wasalam, edhe ka kërku leje me hinë. Pejgamberi sa me shpallje. Dhe kjo na e pengon neve që na me marr të drejtën e njëjtë, me i gjyku njerëzit ose me fol për ta. Pejgamberi sa me shpallje, kur ka bë me ardha ose kur ka bë me hin, pejgamberi sa më ka thonë bi'sa akhwatul ashira. E ka thonë domthon ky sa është njeri mirë ky apo thon. Domthon ka thonë Aishës. Tash Aisha radiallahu anha po pret kur të hin ky çka ka më bë pejgamberi sa me ta. Tash për shembull din në njëri tash Aisha po pret çka ka më qysh ka më sill pejgamberi sa me kët njeri. Kur ka hin ky njeri, pejgamberi alayhis salatu wassalam thot Aisha alan lahu al-kalam. Do të i ka fol fjalë të buta, edhe ka fol fjalë të mira. Domthon kontrast mes asaj që ka thonë para prakisht edhe asaj të cilën e ka fol pasaj, e në komentin e kësaj më kanë ardhur se pejgamberi më ka thonë Aishës, ose kur i është shpjegu ose ja ka komentuar këtë, ka thonë neve nuk na pengon ajo që ai është që na mos sill mirë me ta. A kuptum? Neve nuk na pengon pozita e tij ose veprimet e tij ose çështjet e tij që na mos më sjell bot me ta. Pra atë sy pejgamberi sa më ka ngrit asnal, domethënë të folurit e mirë me të tjerë deri në shkallën ku ka thonë el kalimatu layyina. Në hadithin e njëjtën është el kalimatu tayyiba, fjala e mirë, ndërsa këtu ka ardhur fjala e butë. Ka thonë pejgamberi sa sadaka është sadaka, ndërsa në hadithin tjetër kur është pyet pejgamberi alayhis salatu wasallam për cilësitë ose punët e mira, ka thonë lenul kalam, fjala e mirë, fjala e butë, fjala e butë të drejtuar njerëzve. Dhe zëndëru,
kur e din njëri këtë, rreziqet, edhe kur e din vlerën ose e kupton vlerën e sjelljes së butë, e që zakonisht fillon me fjalë. E kupton edhe njerit intereson a arrihet kjo, do të a është punë që dikush thot vallone çështë jam. Unë kam drejt me a thonë njerit në sy. A e keni nikse? A unë jam i drejt për drejt, unë s'ni. Apo? A unë kësi ka sa dush. Në momentin që njeri është në këtë stad, ose në këtë fazë, ose në këtë grup, ku ja jep të drejtën vetës, të drejtën e mos ndryshimit, ose i thot vetës e ti se është i pa ndryshushëm, kjo është problem i madh. E besimtari duhet me konë ndryshe. Besimtari duhet me luftu për me ndryshu, dhe mu mundu me ndryshu, dhe mu mundu me përmisu. Andaj pejgamberi alayhis salatu wasallam na ka tregu se çështja e butësisë është punë që arrihet. Në qoftë se në ngurtësimi i zemrës atje ka shkaqe dhe sebepe, atëherë edhe zbutja e zemrave tona, e të cilës po e dojmë me dalë burim për me punu but edhe mirë, zemra tona atëherë është punë që arrihet. Pejgamberi alayhis salatu wasallam na ka tregu na ka thonë se kur është pyet pejgamberi alayhis salatu wasallam kur është pyet për zemrën e ngurtë, edhe qysh me e zbut ato, pejgamberi i ka thonë disa formula ose i ka thonë disa mundësi. Ka thonë in arata an yalina qalbak. Kush don, kjo është hadith e pejgamberit, ka kush don me e zbut zemrën e tij. Ka thonë pejgamberi fa at'im al miskin. Japi, subhanallahu, e ka ndërlidh punën e dhënies me zbutjen e zemrës. Punën e dhënies me zbutjen e zemrës. Se tek e fundit të vëllezër nuk ka mundësi me dhënë ai që ka zemrën e ngurtë. Sjep. Se para vetes i dalin me 10 arsye. Nga mendjemallësia, nga nënçmimi i atij, apo nga arsyetimi se ai ka punuar tjetër s'po punon, e kështu me radhë. Andaj ai i cili e ka nxjerr parën e tij, domthon e ka nxjerr pasuninë e tij, mia dhon miskinit, domthon aty në të cilët kanë nevojë, ai ka mri në shkallë me e në poshtë nefsin e tij. Andaj detyrimisht zemra ka më u zbutë. Dhe gjithashtu pejgamberi më ka thonë, wamsih ra'sal yatim, edhe përgdhele kokës së jetimit. Këto janë domthonë dy që i ka përmendur, e shkaqet e tjera janë shumë, e kundërta e gjunaheve, që njeri mos me bë gjunahe shumë për kujtimi i shpërblimeve edhe i të mira që Allah subhanahu wa taala i ka përgatit e kështu me radhë. Ajo që është më rëndësishme po me kuptu njëri se zbutja e zemrës arrihet. E tash ti këshyr gjatë jetës, në cilat prej punëve po të zbutet zemra e në cilat prej tyne po të vërtetësohet. Edhe gjurmë, hulumta, bane projekt 1 mujor, 2 mujor, 3 mujor, 10 mujor, 1 vjeçar. Bane projekt 1 vjeçar, gjatë ditës, në cilën kohë, në mbrëmje, je ma i butë, e ki zemrën ma të butë. Në ditën kur ke nimu, apo në ditën kur ke refuzu, në ditën kur ke punu, apo në ditën kur e ke kalu kët, në ditën kur ke lexu, apo në ditën kur ke këshyr, apo në ditën kur e fal me në xhami ose në ditën kur se fal. Se cilën punë, mate, amo këtu do të më marr njëri me veten vëllai. Edhe në fund të shepotën, për shembull, çike punë e mazbut zemrën, çike mazbut zemrën, i shënon edhe i bën pastaj projekt. 2-3 punë sonte i përmenu vëllazime i pas projekte. Në tash nuk më në me orë të shpia me u shkru. A për këpëtani? Nuk mu me vëllazime, se s'ka mundësi. Po flasëm për ata cilët dojnë seriozisht më përmisu. Për ata cilët dojnë seriozisht më pajis me
me moral, për ata cilët seriozisht dojnë me ecë drejt Allahut subhanahu wa taala, janë punë praktike. Andaj njëri e këshyr, masi ka punë që pas ka mundësi zbutja e zemrës, atëherë duhet me i gjurmu njëri edhe me këshyr në veten e tij. Për shembull deri tash, shumë jam kurioz me pas mundësi me secilin individualisht me fol për shembull për çet pikë. Edhe me thot deri me tash, atë ka shku ndonjëherë ndërmend më herët, me thot vallahi që ke punë nuk zemrën po më ngurcen, më nuk e baj. Për shembull atë ka shku ndonjëherë. Edhe që tash ti i din ose i numëron për shkak të praktike se ke pas më herët, thot çito nuk e baj mos e po më ngurcen zemrën. Për shembull opton, ma ka ma ka bull e baj, ku me di çka me i përballu dikuj se sa mu fjalos 2-3 fjalë të këqija me ta, se tani as namazën nuk përbaj që shduhet. Për shembull, ja baj halal, me ja lypi halalin, ose çka do që tjetë, ama veç nuk po du me të keq, se tani po më ndikon, dikush, se dikush e ka të kundër, dhe dikush me po mësë me po fjale, s'munet me ka rahat. Po flasëm për? Ose për shembull, vallaj po e kum pase, kur pëlqoj shikimin ku s'duhet, përshën një ngurcim të madh zemrës. Për shembull, ose e pata për mundësim dikon me dhana, edhe u mikun me dhanë, ku mu ka po pikën zemër, se s'mujta edhe tash dyqysh shumë jam të një, dhe të e sheni farë ngurëtësie, e sheni farë vrartësie, punë praktikë dhe zi. Por derisa është e mundshme, zbutja e zemrës, njëri duhet me punu edhe duhet me gjurmu, duhet me mundu për ta. Shëgjani deri ku e ka ngritë pejgamberi sa këtë punë o vllaznin. Pra ata jemi të folë për diçka madhore. Edhe pse mundet me na duk, ndoshta shumë prej neve apo se diçka që i kem do punë tjera më fol. Thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, hurrima ala an-nar. Kush prej neve nuk e ka ambicie, edhe nuk e ka dert, edhe nuk e ka gale, edhe nuk e ka breng me uru nga zjarri i xhenemit. Tonë vllaznin. E pejgamberi po na kallzon sa thjesht edhe sa bukur po na kallzon. Thot pejgamberi, hurrima ala an-nar. Zjami është bo haram, ja ka ndalu Allahu zjamit, zjarët të xhenemit. Allahu ja ka ndalu për kanë. Kullu hejin lejin sehel. Se cili njeri cili është i but, i let, se cili njeri i cili është i ndishëm. E ta merë që të hadith, e ta një gjatë jetës tonë në thu, ja unë jam qështu nuk ndryshoj. Apo? Ja unë nuk muj. A ka diçka që mundet me mposht qatë une, ose a mundet që ajo une, në zemrën e besimtarit me i rezistu që t'i hadithi. Kur t'ja qetë shpara vetës, me thonë, e qitash në guhe që ta pra. Hurri me ale nar, zjame që është bon haram, kullë hejjin, lejjin, sel, se cili është i but, është i let, është i ndishëm me njerëzit. Qaribun minan nas, është i afërt me njerëzit. Është i afërt me njerëzit, Allah, arritja deri te ajo është punë e thjeshtë. Arritja deri te ajo është lehtë. Mundesh me fol me ta, mundesh me bisedu me ta, mundesh me komuniku me ta, mundesh me bë tregti me ta, mundesh me bë shërbëdhënie me ta, mundesh mos më pajtu me ta. Mos të lehtë, Allah, kuptohesh me ta, njëri që lehtë merresh vesh me ta, është i afërt me ty, Allah. A ke pa vllazni, Allah, ka njerëz që son mrrin me ta. Ata kur gjës janë ndoshta. Amo krijojnë distancë mes tyre dhe njerëzve, qoftë në fjalë, qoftë në shprehje, qoftë në pozita, qoftë në komunikim, ja me ta, Allah me ta son merresh vesh. Apo për kur gjë vak jam. Para video, më ra me ndëgjuni në rast tillë. Dikush e pyet për një, lokal Allah, kish me lëshu lokal e kish vetën me lëshu, dhe Allah e tha, ja se Iran është shtirësh me fol me ta. Do të shumë ma vona, edhe tek tregtia, tek shëdlera, ku pejgamberi ka thonë, rahimallahu imran samhan ila al-aba wa samhan ila ashtara. Allahu ka thonë mëshiroft, edhe mëshiron atë njeri i cili është i lehtë, edhe është tolerues, edhe kur shet edhe kur blen. Do të bëhet elastik, edhe bëhet i tolerueshëm me njerëzit. Nga sa vëllezër nderuam, nuk ka dikush ndaj të cilit njeri ka arsye mos me kon i but,
edhe mos me fol but ma shumë se faraoni. A keni pa në kon në njëri ma të keq se sa faraoni? Nuk ka më tënë. Sa do që sot njerëzit më rrinë të na, ose kanë rrinë gjatë kohës, në shkallën e faraonit është vështirë me më rrinë. Për shkak se ai ka thënë vetës, ana rabbukumul a'la, unë jam Zot ju më i madh. Njerëzit këtë që kam rrinë apëtën të do lufta tjera ndaj Allahut, ndaj fesë. A mo që to problem. E Allahu subhanahu wa ta'ala, kër ka që Musen edhe Harunin të faraonin, i ka thonë, faqula lahu qawlan layyina. Edhe thëni faraonit fjalë të buta. Thëni fjalë të buta. Masaja, ka do me thonë dikush arsye me thonë se filani ose fisteki nuk e meritojnë ose nuk mujna me ju drejtu atyne me veprimet e tilla. Njëri ka nevojë për butësi dhe zëndrum. Mo ka një butë dhe me paraqit këtë butësi tek të tjerët. E kjo paraqitje ose personifikim i joni brenda njerëzve me butësi përfshin shumë aspekte. Gati se në secilin fushë tjetër, secilin program tjetër, secilin takim, secilin nejn, gjithkund ku njeri ballafaqohet me të tjerët. E sidomos në mësimin e fesë ndaj tjerëve. E kjo është shumë pjesë me rëndësi vëllai. Marrëm ajetin ku Allah zoti ka thonë Musës dhe faraonit se ata s'kan shku me bo pazar me faraonin, kanë shku me mësu Allahun subhanahu wa taala. Allahu ka thonë se thonë fjalë të buta. Ta marrëm të vëllazë një rast interesant. Në kohën e pejgamberit alayhis salatu wasalam, e i cili na jep dy mësime. Mësimi i parë se njeri kur e shet dikan keq, butësia nuk nënkupton mos me i fol atij. Ja të këtina mos i fal se cilën bot me ta. Jo. As nuk nënkupton me hesh ndaj tij, ama nënkupton që me i zgjedh krejt format më të buta derisa të arrin qëllimin. A kuptuam? E ki qëllimin me mrit të përmirësimi, edhe të plasimi i informacioneve, edhe i dijes të fesë, ama me rrugët e buta, edhe me rrugët e mira. Ka ardhur njëri gone pejgamberit alayhis salatu wassalam, te pejgamberi alayhis salam e ai u kon bashkë me sahabët. Edhe ka ardhur i shqetësuar, edhe i brengosur. Edhe ka thonë ehlekt ja Rasulullah, jam shkatru. Abdan. Që me thonë se të e pa tani, marova. Ka thonë çka po ka thonë pejgamberi, ka thonë waqat, ka thonë kum bë marrëdhënie me gruan në Ramazan. Gjatë ditës, gjatë agjerimit. Pejgamberi ka thonë olo. Fillimisht apo thon olo. Nalu një herë, qetësau një herë, merr veten. Këfej nuk është gogol apo të tash a ke ku. Ka dalë apo. Për secilin ka zgjidhje, ka rrugë dalë apo. As nuk e ka thonë ti apo se ti çush po dukesh ti shkret, apo se për ty. E ka pa në pamje pejgamberi, ka thonë olo. Ka thonë, a mundesh ka thonë me i liru një rob? Ka thonë, jo, ja Rasulullah. S'kam, ku me gjuhë, ku me liru, se lirimi i robit është, ai që ban marrëdhënien gjatë ditës në Ramazan, ose do të me liru një rob, ose do të me agjeru, domethënë, 2 muaj ditë rresht, ose duhet me i ushqy 60 dvarfër. Po këto shkon me renditje. Ka thonë mësam, a mundesh ka thonë me liru një rob? Ka thonë jo. Ka thonë, a mundesh që? A ki mundësi, ka thonë mësam. A ki mundësi, pra ka thonë mësam, me agjeru 2 muaj. Ka thonë, ashtu, unë që tash Ramazan s'mujta një mo 2 muaj masanej. Ato do të më kotë në gjeta. Ka thonë, jo. S'moj, ka thonë, Rasulullah. Shëqenë vllazni apëtën, wallahi është punë e madhe, o vllazni, pasha Allah në apëtën. Merë o njerëz apëtën, merë me babalar të juve, me nonat të juve, me motrat, me vllaznin, me gratë, me fëmin, kush i ka apëtën. Shupë jam mësë me njerit hujat i heq, apëtën, asë se nxja, asë se din kush është asë.
A ka mujt me thonë, apëton, ti ose banë qita, ose banë qita, ose banë qita, dhe largona për këtu, mos na presh najën, se qysh ka na bona, kem të full, kem të knaq. Apo këtë, ku me di që kanë kohë të full, pun të hajri, që ka ardhë kjo, apëton, tash, një galet vetën pja paracet njërit me gjitha to angazhime. E pejgamberi po mundohet tash me një kurtina, dhe po mundohet me gjetë zgjidhje, apëton, për vetë dhe për pret përgjigjen. Ty qëtoj, ki banë qka dush edhe u kry muhabeti. Ka thonë, a mund është parë, ka thonë, a mund është, ka thonë, me agjeru, ka thonë, jo, ka thonë, a mund është me ushqyt 60 varë, ka thonë, s'kam kërgjë e Rasulullah. Ka orë dikush me një sahan hurma, të ne ka pru një anë me hurma, dhe ja ka pru vesëm, ka thonë, ka ku është, a i ka merri, ka thonë, edhe shka shpërndaj në Medine, fukarave të Medines. A i kur i ka morë hurma, të ka thonë, ja Rasulullah, ka thonë, pa ka ma fukaran se unë në Medine, ha. Dhe mund i ka orë, që shgjë, subhanallah, krejt, wallahi vllazni, pasha Allah, qëto me këthy në rafshin tonë, bili qëtu pejgamberi me ato tonën, bili qëtu u dofta, me thonë, ka për mëre që hurme ta pëtën shpërndajat me din në fukarave, që alhamdulillah që në ta lecova dhe qëtu ta shti hala po banjurëm. Ka thë ja Rasulullah, ka thonë, a ka fukara ma shumë zonë, a është në fukara ma i masë në Medina? Qëtu, pejgamberi ka bosqesh, se dini se pejgamberi nuk ka kesh me zonë që shkeshëm na, mu haparesh. Pejgamberi edhe qeshur e ti u kon edukativ, edhe u kon bosqeshje. Kanë orë transmitimi ka bosqesh pejgamberi dhe sa e nduk edhe dhambalta, pe këti rasti, edhe i ka thonë merri këtë hurmet, ka thonë në pra edhe shka ushqej familjen tane. Edhe që kjo është shpagimi që ti e banë. Subhanallah. E mas këtë sa japëtën, a i mbetet dikuj ftyrë me thonë feja është e ranë, e feja është e fështirë, o problemi është na nuk di me ose për shamra, kësi rast është butësi s'kemi sa dush, rasti ati djaloshit që ka arë të pejga me sëmë. Ka arë me një kërkes të mërshme, një kërkes qytetshme. Për jam mesin një njëzë ka një gjallëri, ka thë, ja Rasulullah, edhe në lifis zina, ka thë, në për jam e Allah, je po më lepër me po zina. Atin, ka thë, ollu këto, ollu, qëtësau, mera vetën. A ka mujtë për jam me thonë, haram e ki edhe me largu. A i shnalaj, ndoshta mundësia ko shumë e paktë. Për ata shtyje shpesher në vllazni, na shpesher i mbyllum dyrt, edhe të dërgimit të mesazhit që na duhet me përcjell. Amo nuk përcjellet mesazh me vrasësi, nuk përcjellet se ta merr kërkosh. Ka thënë më shumë ulë këtu. Ka thënë, e tardali unë me ka thënë, ki qef se dikush me bë me nonën tane. E ka prek natyrshmëri vëllai. A ki qef se dikush me bë me motrën tane. A ki qef dikush me bë me gruan tane? A ki qef dikush me bë me çikën tane? Nëse cilën për ty e ka shkutue, tu e kuptu shumë të shmërinë e këtij veprimi. Pastaj ka si dorën ti ka bë doa për ta pëmë. Sa më dhe ashtu çu ka vallahi kam ardh, dhe s'ka pas punë që kum dash më shumë se sa çit punë, Edhe po largohna, e kjo është më e rëndësishme. Po largohna me bindjen edhe me në zemrën tëm nuk ka ndonjë punë e ma e urrejshme se sa kjo. Pra tash Allah subhanahu wa taala ka thonë fa bima rahmatin min Allah linta lahum. O vëllezëndum, në qoftë se të ka përfshirë mëshira e Allahut, Allahu ka me të bëjë dëbut, lejen. Allahu i ka thënë pejgamberit alajhi fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Rahmeti Allahut ka përfshirë e ti i but me ta. E që këtë ka dhonë sukses. Ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala, walau kunte faddan ghalidha al-qalb, lan faddu min hawlik, e mu pasboj vrasht, e mu pasboj i vështir, do të largoheshin edhe nuk do të rishin afër të jepë. Pa ta vëllezëndum, butësinë Allahut, mëshirën Allahut subhanahu wa ta'ala, e fitojnë vetëm ata të cilët janë të butë në këtë dunjë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, Ar-Rahimun yarhamuhum ar-Rahman. Të mëshirshmit i mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala, i mëshirshme, ata të cilët janë të butë të mëshirshëm, i mëshiron ai i cili është i butë dhe i mëshirshëm. Irhamu man fil ard, mëshironi
me butësinë e juve ata të cilët janë në tokë, yarhamukum man fis sama, do t'ju mëshiroj ai i cili është në qiell. E pejgamberi sa më kon i but me fëmijë, u kon i but me secilin deri edhe në kafshë edhe në shtazë. Pejgamberi sa e ka tregu butësinë e tij dhe ka thonë lejse minna, nuk është prej neve, men la yarham saghirana, ai i cili nuk e mshiron, ai i cili nuk është i butë dhe i mshirshëm me dëvëgjlit ton. Wala ya'rif sharafa kabirina, edhe nuk ja den vlerën edhe gradën edhe shkallën e të vjetërve ose të pleqve. E njeri butësinë e tij, lejinin e tij e fillon prej familjes së tij. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, që besimtari me fillu butësinë e tij prej familjes. Nga se shpesh herë është e kundërta. Na shpesh herë di me kon të butë me tjerët, di me kon të beshëshëm me tjerët, di me kon të tolerueshëm me tjerët, e nuk di me i pas të njëjtat cilësi edhe në familjet tona. Andaj butësia fillon nga familja. Andaj le të shohin familja prej sot, le të shohin të na ndryshim në butësinë tonë ndaj tyne. Pra ta thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, e këtë hadith nga se është hadith i madh. Thot pejgamberi sam, idha arada Allahu bi ahli bejtin khayran adkhala alayhim ar-rifq. Nëse Allahu don khajr në një shtëpi, Allahu subhanahu wa ta'ala e fut brenda asaj shtëpie butësinë. Bot vllajshat ose bot burrin e grum, bot me fëmin, bot me bot njënë me tjetrin, bot kur gabojnë, bot kur ja qillojnë, bot kur konsultohen, bot edhe kur kundërshtojnë, bot edhe kur bin vendime. Butësia është ajo e cila është shaj e mëshirës dhe rahmetit Allahut subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu ar-rifqa fi kulli al-amr. Allahu subhanahu wa ta'ala e dën butësinë në secilën punë. Në secilën punë. Kjo hadith e ka një ngjarje interesant, kanë ardhur disa do me jahudit e pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe kur kanë hinë edhe kanë thonë assalamu alayk. Pejgamberi thasam. Assalamu alayk, jo selam, po assalamu alayk. Sam o shprehje e mallkimit ose e dëshirës për diçka të keqe. Aisha radiallahu anha e ka kuptu çka po i thojnë. Edhe ja u ka kthy. Asam ka thonë aleikum, ajo i koft juve, o lane edhe mallkimi bilim. Për mësë më ka thonë, bref ka thonë, sabër e Aisha, mësë ka ndonë. Ka në jarë po të ja nuk e nive çka të thana. Ti ka herë kur ti të shesh dhe, po nuk e nive çka të tha. Ka dale, vjen apo të na u sarakuq, u dhez, apo të ty vjen këtë lajme të dënja sa ka ndonë për ty. Për ata, për shembull, kush me do që rri pak më afër, unë tash po kallë një përvojë kështu jetësore, ju kum thon vllaznia u thën. Disa që po mendoj që kam kontakt më shumë, ju kum lën amanet, mos kallzoni çka flasin tjerë të keq për mua. Mos kallzoni u thën. Ata e kanë ndaluar. Do se t'ja nisën në nali, mos kallza. Unë do më rrit mendimin e mirë për ta, ata le të flasin çka duan. Pse më spëndyra u thën? Ma mirë apo thon çatu e shapet, ku i flas, normal se sa me ditë apo thon çaj ka. Ata vjen çka u bë bre, çka ka thonë? Çka ka thonë bre? E çka u bën nëse ka thonë? E çka të ka dëmtuar nëse ka thonë thon? Ata shqe pejgamberi sa vëllai. Aisha s'ka mujt mi pranu çat shprehje drejtum pejgamberit azh. Më dhaj ka thonë petra. Ka thonë ja Rasulullah, po ka thonë kish mjaftuar Aisha me thonë aleikum edhe mbi juve. Nëse keni mirë ju koftë edhe juve, nëse keni dhënë keq, çaj edhe juve do krym abet, edhe kryn, thon, as sjet në zemër kur gjë, as godet kur gjë, as kur gjë, thon. Kryen abet, thon. Ata ka ardhur transmetim interesant kur Abu Bekri ka diskutuar me dikan edhe pejgamberi ka sa ju ka drejtuar Abu Bekrit me shprehje të caktuara, pejgamberi ka hesht. Kur në moment Abu Bekri ka ardhur se thonë aptan edhe ka nis pak me akty pejgamberi sa më bën nervoz e ka kthy ky. Ka ja Rasulullah, ka thonë sa më thej ka i mu, ka thonë ti heshtse. Kanë sa heshtse ti
mi ja ktheshin me lajket ati. Lej me lajket Allah, dhe se ja kthejmë këtë dhe Allah i gale mësia. Aleikum, u kryma bete. Buta, asë sprish puna, qysh e kia. Andaj, Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe rafik, yuhibbu rrefk, Allah është i buta dhe e dën butësin, wa jarda, edhe është i knaqën me ata i cili sjellet me butësi, wa yu'inu alehi, edhe Allahu i ndihmon atina i cili është i butë. Allah është i butë, e dën të butin dhe i ndihmon ati. Wala yu'inu ala al-unf, Allah subhanahu wa ta'ala nuk i ndihmon atina i cili sillet me vrasësi e fundit për hadithet pejgamberi sa më ka thonë ma kana ar-rifqu fi shay'in illa zan wala yazghu min shay'in illa shan, thot nuk ndodhet, nuk hen dikon butësia përveç se e zbukuron dhe nuk largohet prej diçka butësia përveç se e shëmton. Ndaj los Allah në madh që në neve dhe në veprat tona të jetë butësia e të zbukuron Allahu për asnjë moment të mos na largoj nga vetja jonë butësinë e të na shëmton. Krejt këtu në vëllezër, besimtari e vepron edhe ban, jo pse është i dopt, jo pse s'ka mundësi me ia kthy të tjerëve, jo pse të tjerët nuk e meritojnë, po veç bane me njetën e adhurimit edhe të ibadetit, për secilin prej këtyre veprimeve do të shpërblehesh ashtu siç e kemi përmend në fillimin e këtyre ciklit të ligjëratave. Lutë Allahun e madh na bajt butë dhe na mundsoj të sjellim me butësi. Hadha sallallahu ala Muhammed wa ala